në aspektin pozitiv. Pse ndryshojnë ato? Sa shumë ndryshojnë? Cili është arsyeja mbasi që ne reagojmë në forma të tilla dhe shumë çka tjetër? Kemi me bisedu me psikologun që është mik e emisionit tonë si çdo herë, Ron Kastroatin, po cilin sot e kemi në një lidhje direkte. Roni, më në mëngjes, se knaci që jemi bashkë. Në një lidhje direkte. Roni, më në mëngjes. Si duket e kemi një shkputje të lehtë, por shumë shpejt, kam e u rregullu edhe sigurisht që kemi më diskutu për këtë tim. E dim që në humbjen e Kosovës ndaj Rumanisë që ndeshje kjo që ndodhe pikresht në stadiumin Fadil Vokri, pra në shtëpin ton, po ati shumë reagime, madje, ka shumë reagime nuk kemi po anë do njëherë, dhe u duk që për një moment gjithë tifozët veç se u zhgënjuen totalisht nga ekipi kombëtar i Kosovës, por që nuk ndodhi njëjtë mbrëm, dhe po të njëjtit mbrëm reaguan në aspektin pozitiv dhe haruan se çka shkruajtën para 2-3 dite, apo si reaguan para 2-3 dite në Facebook, dhe sigurisht që kjo është tema që kemi me diskutu, tash e kemi Roni në lidhje. Roni, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përshëndetje Dilara. Faleminderit shumë që ndajte kohë për ne dhe që jesh doherë prezent në emisionin tonë dhe kënaqësi që të diskutojmë një temë të tillë pikërisht me ty. Kënaqësi edhe për mua, kam kohë që nuk kam qenë i kyçur, nuk kam qenë pjesë e emisionit tuaj të jashtëzakonshëm që i dhuron pozitivin maksimal teleshikuesve në mëngjes emisionit ditare. Shumë faleminderit, Ron. Ron, përveç shof si psikolog, me ca kompanë rrjetet sociale, je edhe një farë tifozi i futbolit, kështu që po besoj që në këtë aspekt kena me folë edhe në aspektin e psikologut, po mbi gjithar me pak emocione edhe si tifozi i futbolit. Po, kam luajtur dikur futbol, kam qenë pjesë jetës futbolistike, më pëlqen futbolli, është plot entuziazëm, adrenalin, kështu që me kënaqësi do bashkëqetoj për tema të ndryshme që mund kontribuojnë për televizionistët. Roni, a ndrojnë shpesh apo shpejt, thënë më mirë, emocionet kështu në përgjithësi? A dimi i menaxhu ato apo varësisht çu shemi të undin çat situatë dhe i shprehem? Po, situata e fundit lojrave që i zhvilloi Kosova me përfaqësues të tjera, veçanërisht ajo me Rumaninë, reflektoi një gjë të tillë, pat ndryshime emocionesh, luati emocionesh, pat edhe frustrime, agresion, urrejtje, mbledh, etiketime, lingjime, dhe pastaj posa u kurorzua me fitore Kosova kundër Çiprës, ne pam që ndryshoi gjithë perceptimin mbi ekipin kosovar, përfaqësuesin kosovare. Kosova është më e mira, Kosova mund të triumfoj, mund të jetë e para në grup, mund të shkëlqej, ndërkohë linqimet për Edon Zhegrovën dhe fulluesit të tjerë akoma vazhdojnë në rrjetet sociale dhe kjo tregon që ne përpara se të flasim, të artikulojmë mendime, fjali, reagojnë në mënyrë emocionale ndaj çdo lloj situate që nuk përkon, qoftë me interesin ton apo qoftë me ndonjë gjë tjetër që lidhet me botën tonë emocionale, në lidhje direkte me botën tonë emocionale. Dhe Kosova si përfaqësuese po zhvillon lojra të bukura, megjithëse linçimi se shkuarja në diskotekë, thyrja e rregullave etikës futbollistike federatës futbollit kosovar, shiko, gjitha ata që reagojnë me kaq shumë emocion në lidhje me këto veprime të futbollistëve që mbase kanë qenë jashtë normave, mund të jenë pikërisht ata potencialisht abuzues ndoshta të alkoolit, abuzues të ndoshta të këtyre pijeve që konsumohen gjatë mesnatës. Pra, kjo nuk është përgjithësi e komentuza apo njerëz të tjerë që linçojnë njerëz të tjerë, sepse Edon Zhegrova dhe shumë futbollistë të tjerë disponojnë e gëzojnë talent dhe performancë të mirë futbollistike dhe kjo absolutisht linçimet absolutisht nuk shërbejnë fare në shoqërinë tonë, sepse shtojnë nivelin e paraqitjes dhe na bëjnë ne që të jemi plot emocion, as pak racional dhe të reagojmë në mënyrë afektive ndaj këtyre veprimeve dhe situatave që janë krejtësisht normale në botën futbollistike, në jetën futbollistike, kështu që patjetër emocionet janë shpeshherë ndryshojnë dhe janë të luajtshme dhe njerëzit të cilët ndryshojnë shumë shpejt emocionet, sigurisht që mendoj që nuk e njohin akoma veten, nuk e kanë të zhvilluar në nivele
konstante inteligjencën emocionale. Pra ne shqiptarët të gjithë kur reagojmë në mënyrë kaq vrullshëm dhe plot afeksion, neve na mungon një performancë e mirë e inteligjencës emocionale. Kolektivisht po flas, jo veçanërisht. Pra, inteligjenca emocionale është prioriteti kryesor, ne duhet ta përmisojmë, duhet ta gjenerojmë në mënyrë kualitative, në mënyrë që të shmangim etiketime dhe linçime që i bëjmë në rrjetet sociale. Po, a i bjen kjo që në base ne jemi të ngoqëm, edhe nuk mendojmë para se me u shpreh, se si që është edhe ajo fjala që preferohet çdo herë me mendu 2-3 herë para se me fol një herë, kështu që është edhe kjo që nuk nalemi me mendu se çka mundet me shkaktu diçka e jona, mirë po reagojmë me një herë. Pikrisht Dilara, kjo është ajo kur ne themi nuk e mbajmë dot çfarë kemi brenda dhe e nxjerrim jashtë domosdo, sepse nuk jemi të gatshëm ta rikonstruktojmë, ta modifikojmë emocionin që e kemi brenda nesh dhe kjo mungesë aftësisë për të konstruktuar, modifikuar emocionet tona na shpjer shpesher në ankthe, në frikra, në eskalime situatash, në agresione, në sulme dhe këto nxitje sigurisht që sjellin pasoja dhe dëme psikologjike dhe sociale në vazhdimsi. Pra, këshilla është që përpara se ne të marrim ndonjë vendim konkret në jetën tonë, qoftë edhe për një koment të vogël në rrjetet sociale që ka të bëjë me futboll, veçanërisht, me qenë se jemi brenda këtij konteksti, leta analizoj mirë kush është Edon Zhegrova, çfarë lojra është ka zhvilluar dhe sa javë dhe sa i prirur në botën e futbollit, çfarë lojra është të bukura ka bërë për Kosovën më herët dhe pastaj gradualisht mund të artikulojmë një koment që mund të jetë në syrin e publikut kritikues, por jo linçues, jo thumbues, jo ofendues. Prandaj kjo na duhet ne. Inteligjenca emocionale dhe forcimi i racios, forcimi i kognicionit ton për të pasur kujdes në ezaurimin dhe artikulimin e informacioneve. Po, e pse na ndryshojnë shpejt? Te kjo po du me undal, sepse para dy dite ishim gjithë agresiv, dhe nuk pat ndoshta fjalë më tron që nuk mujtën me shkru në për rrjete sociale dhe me reagu në mënyrë mbase më tron edhe shumë paragjykuese që është edhe te e përmende që mbi gjitha ka edhe paragjykime. Ndërsa pas dy dite ndroj këtë atmosfera, persona që shkruajte negativ u kthyen në energji pozitive me njëherë. Dilara, emocionet e tifozeris e kanë këtë nuancë, pra ndryshojnë her pasere dhe kam përcjellë në vëmendje klubin e tifozeris Dardanët, edhe ata si të tilë ndryshuan emocion, ndryshuan qëndrim, ndërko pa shumë djekës dhe simpatizant të përfaqësuesve të kosovare që i dha një ultimatum Kosovës, në qovë se nuk fiton kundër Qipros, më mirë mund largoni nga bota futbolli dhe vazhdoni jetën tuaj në Aengje diskoteka Nate. Dhe ndërkohë kur Kosova kurrëzua me fitore, komente uruese, lavdëruese dhe këto çfarë nuk kuptojnë, duke u referuar pyetjes tuaj, është nuk kuptojnë çfarë që neve si shoqëri u mori ynë është kaq shumë i ndjeshëm sa kaq ndryshon në pozicion dhe drejtim në mënyrë jashtëzakonisht të shpejtë. Dhe kjo vije pikërisht nga xhitushmëria, nga rrethanat jetësore, dinamikat, faktorët socioekonomik dhe njëkohësisht edhe marrëdhëniet ndërpersonale që kemi njerëz të tjerë. Mos harroni, ne shumë shpejt ndërtojmë paragjykime, krijojmë bindje të përgënjeshtruara dhe shumë shpejt bojmë apo etiketojmë njerëz të tjerë pa pasur fare dijeni se çfarë ka brenda substancës, brenda bërthamës shoqërore, brenda bërthamës familjare e shumë dukurive tjera. Dhe kjo neve na shpjerë me rrezikshmëri të plot po flas, na shpjerë një depresion apo një ankth kolektiv shoqërisë. A ndikohemi? A jemi tipa që mbas ndikohemi prej njëri tjetrit, prej reagimeve, sepse nëse nuk reagojmë njësoj si ata, mundemi të mos pranohemi mirë në shoqëri? Kjo në përgjithësi ndodhë, nështë ajo vetëm në këtë pjesën e futbolit, për në përgjithësi. A ndikohemi? Pa tjetër që po, jetë ajo në psikologjike
Vazhdimisht është në ushtrimin apo impaktin shoqëror nga marrëdhënie ndërpersonale që kemi me njerëz të tjerë, dhe personat që ndikojnë më shumë janë ata persona që kanë ndjeshmëri të lartë. Dhe personat që kanë ndjeshmëri të lartë më shumë janë të udhëhequr nga emocionet sesa nga forca e racios apo të menduarit kritik. Dhe ndërkohë, teksa po flasim me ty në emision, nëse të them ndonjë gjë që ka të bëj me ty apo performansën tënde si moderatore, mm-hmm. në këtë rast, në që ose them se ke një performansë, po supozojmë, ke një performansë mesatare si moderatore, që do ndodhë me ty, në që ose nuk kam argumenton, ti sigurisht që do të ndihesh e keq, do të ndikohesh nga kjo, dhe performansa jote mbase mund të luhatet, dhe mm-hmm. si pasoj e kësaj, pastaj marrëdhëniet tona ndërpersonale mund të jenë të zbeura, mund të shikosh me një sy mjaft kritik ose me një sy inferior, dhe kjo neve që pa nashpirë në shkëputit vazhdushme sociale, mm-hmm. Ku relacionet tona të mëpashme kanë qenë shumë bashkëpunuse, dhe pse ndodhë kjo, vetëm se unë ja kam futur kotë, kam folur për performansën tënde pa pas lidhe me moderimin, a e kupton? Mm-hmm. Pra unë nuk kam lidhe fare me moderimin dhe them që Dilara ka një më moderim e satan, ndërkohë kjo nuk është e vërtetë, se nuk ka asë një argument për kundra, zi, moderimi juaj është profesional dhe kjo e shpjerë në relacionin ton të agravoj më tutje. Prandaj, këto janë të gjitha si pasoj e një keq menaxhimi sociokulturor, dhe kur them keq menaxhimi sociokulturor, ne ndërtojmë bindje të mbi vendosura njëra me tjetrën për njëri tjetrin, për botën për rreth, pa analizuar në perspektive më të gjerë jetën dhe ngjarje dhe situatat që kanë njerëz të tjerë, ku kemi të bëjmë me këto relacione të bashkëpunimit apo relacione familjare, shoqërore e profesionale. Kjo është ajo që më brengosi shoqëri. Edhe për futbollin, në Kosovë, shikoj, Kosova fitoi kundër Kiprit. Le ta shikojmë pastaj në lojën tjetër se si do të reagojnë njerëz të tjerë, por linçimet nuk na shërbejnë asgjë. Ta krahasosh supozojmë Zhegrovën me ndonjë futbollist tjetër të kombëtarës së Shqipërisë, dhe pastaj ta linçosh Zhegrovën dhe ose ta linçosh një futbollist tjetër kombëtar i Shqipërisë, ti vesh ata në krahasime duke nxitur konflikt mes dyja shteteve që janë një komb, edhe kjo çfarë bën, e shpjer situatën që të tensionohet, dhe pastaj ne të vazhdojmë ta dozatojmë atë konfliktin tonë që e kemi për njerëz të tjerë dhe për gjërat që na rrethojnë. Dhe kjo ka të bëjë jo me nxitjen, por edhe me shpesher me zilin, me gjelozin, ndonjëherë edhe me perceptimet subjektive që kemi për ngjarje të caktuara. Për shembull, nëse un kam diçka personale me ju, çfarë bëj në relacionin profesional, mbi bazën e një perceptimi subjektiv që kam për ty, un marr vendime pa analizuar fare performancën tënde ose punën tënde, angazhimin tënd. Dhe kjo shoqëri në vërtetë e shpirt në probleme të thella që jo letë mund të rikuperohen, dhe siguri pasaj profesionistët e shëndetit mendor e fushave sociale kontribuojnë në relativizimin dhe rehabilitimin e këtyre fenomeneve që ndodhin brenda nesh. Po, edhe një pyetje tjetër, a është gjithçka kaq e lehtë, çdo reagim kaq e lehtë për shkak të rrjeteve sociale, sepse e dim që nëse vjen fjala për me i thonë sy me sy, edhe ngurojmë me i shprej mendimet shumë hapur. Ndërsa rrjetet sociale na mundsojnë që ne me u shprej lërshëm, të pas parasysh që shumë shpesh mundesh me hapë edhe profile falso, kështu të themi, edhe mundesh me thonë çka do pa e ditë që jete. Sepse unë gjithmonë thamë që në rrjetet sociale ne jemi krejt ndryshe. Ne hezitojmë me i thonë dikujt në rrjetet sociale të lumt, ke bën një punë shumë të mirë, ndërsa nuk hezitojmë as pak me i thonë ndonjë koment negativ edhe me u bë mundi keq. Për atë arsye, rrjetet sociale lidhen ngushtë me veprimtarinë e përditshme të jetës tonë që i kemi tërësisht të varur nga rrjetet sociale, dhe rrjetet sociale kanë të bëjnë me mendimin tënd personal ndaj një gjëje të caktuar. Pra mendimi yt personal nuk e përcakton tjetrin, dhe rrjetet sociale çfarë shërben? Mbi bazën e demokracisë të mirëfillt, të tjerët ta shprehin mendimin e tyre të lirë në lidhje me ndonjë fenomen të caktuar. Por jo kur fyhet liria e tjetrit, ose ndërkohë jeta personale e tjetrit, ose të profilizohen profila fake për të thumbuar, shantazhuar persona të tjerë. E kjo
ka të bëj me veprat penale, me shkelin, me norma etikës, moralit, dhe pastaj mbi bazën e kësaj rrjete sociale i bën njerëzit të konfliktojnë njëri me tjetrin vetëm e vetëm nga fakti se nuk jemi mirë të informuar për çfarë shërbejmë rrjetet sociale. Komente denigruese dhe fyese në rrjetet sociale me profila fake tregojnë qartë faktin se si shoqëri të sa të fshehur jemi pas shkureve, duke u friksuar për dalë për ballë tedhi për t'i thënë gjërat në sy se çfarë kemi dhe çfarë na mundon. Edhe kjo e shpirë personin në konflikt dhe në deformim të marrëdhënies ndërpersonale që ka me tjetrin dhe me personat që rrethojnë. Prandaj, rrjetet sociale janë krejtësisht mbi bazën e demokracisë të mirëfillt, duke konsumuar të drejtat e gjithë secilit dhe duke shërbyer për të shprehur mendimin e lirë, ndërkohë njerëz të tjerë mendimin e lirë e deformojnë, e devijojnë në çarçe banale. Dhe kur banaliteti futet në mes, atëherë vije sharja, fryerja, etiketimet dhe shumë e shumë forma tjera të cilat neve si shoqëri në syrin e tjetrit, supozojmë ta zëm në syrin e vendeve perëndimore, popujve perëndimor, na shohin si të agavuar, të agresionuar dhe thonë se shqiptare shumë shpejt nxehen. A e ki pa shqiptare shumë shpejt janë të afektum. Unë kam dëgjuar shumë persona që jetojnë në perëndim nga Gjermania, e Zvicra, e vendet skandinave, thonë jomre se shqiptarët e kanë nxehen shumë shpejt dhe nuk presin shumë, nuk durojnë shumë. Ky përkuvizim nuk na përshtatet nëse të tjerë na shohin se si ne nuk jemi në gjendje të mendojmë dy apo tre herë për të dhënë apo për të formuar, artikuluar një fjalë të vetme në lidhje me ndonjë ngjarje të caktuar. Kështu vepron edhe ankthi. Kështu vepron edhe ankthi. Ankthi që i mundon shumë njerëzit, Dilara. Po. Ankthi është kaq shumë i nxitshëm saqë formon mendime jashtëzakonisht pa dëshiruar dhe të pakëndshme dhe bën personin pastaj të friksohet, të ikë nga situata, të struket në shtëpi dhe fare mos jetë në gjendje ta menaxhoj situatën. Pra, ankthi është kryesisht i nxitueshëm. Gjitha mendimet që vijnë në spektrin ankthios janë të nxituara dhe nuk kanë fare bazë dhe përmbajtje për çoftë në thjeshtën psikoterapeutike analizojmë e kuptojmë për sa bërthamë dhe origjinën nga kanë ardhur. Kështu ndodh me njerëzit. Njerëz të cilët kanë shumë ankth ose ndjehen të eksituar apo të adrenalizuar për të komentuar, nuk mendojnë dy apo tre herë, mendojnë vetëm gjysmë herë dhe komentojnë fjalë të thella në lidhje me gjëra të caktuara pa pasur haber se cila është e vërteta dhe cila është përmbajtja konkrete. Prandaj ju këshilloj, them gjithë njerëzve të rishikuesve tuaj në emision tuaj, jo mendoni dy apo tre herë, por ju mjafton të analizoni situatën dhe të shikoni gjërat më shumë se kaq, duke analizuar edhe botën subjektive të personit, mënyrën se si vepron, flet dhe çfarë edukate ka, dhe pastaj mund të bashkëbisedosh me të dhe parashtrosh kritika që janë në niveli racional. Pra, të jesh kritik dhe jo kritizer, të jesh kritik dhe kritizer dallon. Të jesh kritik është kur ke alternativë të logjikshme për një gjë të caktuar. Ndërkohë të jesh kritizer i bie që nuk e fara alternativë, por thjesht do që t'jesh mos konformist dhe kritikosh në mënyrë krejtësisht të palogjikshme dhe iracionale. Po, e kuptoj. Mironi, shumë falinderit edhe njëherë për krejt këta minuta që i ndajte bashkë me ne dhe shikues tuaj. Falinderit që i gatshëm me diskutu temat ndryshme. Pas